Rregulli është që dy teknikë të kujdesen për një pacient, por këtu në dhomën e reanimacionit të qendrës emergjente ndodhe kundërta. Për shkak të mungesës së stafit, një teknik merret me dy e më shumë persona që kërkojnë ndihmë. Nëse vjen një politraumë ose diçka aksident që gjakderë ose, duhet më janë anashkalu gjithë ata pacient, duhet më morë me pacientin e ronë, para syrë se është në pytje jetë apo vdekje. Kështu që ata duhet më lonë kohë, orë të tërë me pritë teri sot, unë klirë unë apjati pacientit ronë, më morë me pacientat tjerë edhe me kryu shërbimin infermieror. Për 9 pacient që trajtojnë në dhomën e reanimimit, kujdesen 4 infermierë. Ky staf i vogël nuk është vetëm në këtë repart, por edhe në klinika tjera të qendrës klinike universitare, pasi që 2 vjet nuk është pranuar as një punonjës si staf i mesëm. Kjo situatë konsiderohet e pa tolerueshme për ata që kontrollojnë këtë institucion shëndetësor. Me datën 11.02.2014 ka inspektuar hapsiret e klinikës emergjente, inspektorati shëndetësor. Problematika ky që ka qenë mungesa e pakët e infermierve në shërbimet emergjente. Numri prej 1800 infermierve po del të jetë i pamjaftueshëm për nevoja që ka QKUK-ja. Marë parasysh nevojat e infermierve, këtë infermierve të klinikave që kam prutë, i bie që gjitha klinikat kanë nevoj për numër shtesë të infermierve. Përshkak se janë hapë shërbimet të reja në QKUK dhe nuk është marë staf shtesë të infermierve. Por drejtori ekzekutivi kësaj qendre, Njazi Gashi, tha se me ligjin e ri për shëndetësi, vetë institucioni duhet të pranoj punonjës të ri, e jo Ministria e Shëndetësisë si që ka bërë deri tani. Si pas Gashit, një konkurs të paktën për 60 infermier të rinj do të hapet shpejtë.